mori vesh gjë ti çfarë thon? Po, në këtë pikë që jemi Matilda nuk është se më intereson shumë, jeta ka marr tashmë rrugën e vet. Të duhet presim të ndroj viti, të ndroj. Mjaft shkëlqime vin përpara, ha, do triumfosh këtë vit. Po, po, patjetër, mezi po pres 2023. Po, kujdes me çadër me vete. Pse do bjerë ishi edhe në 2023? Po, pse çka? Është i prerë kështu me thik. Mendova që do hapet koha, viti i ri, kismet i ri, tash do dalim, do filloj me diell, megjithatë ditët nuk janë aq optimiste, të paktën me sa kemi parë kohët e fundit, kemi luhatje të motit. Por si do të jetë ai konkretisht dhe çfarë pritet të ndodhë në ditët në vazhdim? Sigurisht ata presim na e thotë Rezarta Xhakullari. Mirëmëngjes Rez. Mirëmëngjes, faleminderit. Po, do sigurisht që do të kemi shira. Do ta mbyllim me shira duket vit, po edhe 2023 sigurisht që do të ketë. Tashmë jemi ende s'ka filluar dimri me astronomik, që fillon me 21 dhjetor dhe përfundon me 21 mars. Mendova se po e kalonim dimrin, bashkë. Dimri s'ka filluar. S'ka filluar akoma. Po, po. Por sot është një lajm i mirë që paktën pjesa e parë nuk do të ketë rreshje dhe këto zonat tashmë të përmbytura, ato besoj që sipërfaqet janë në ujë, do të fillojnë të reduktohen, por do të ketë nesër intensive rreshëshiu, do të ketë sërish përmbytje. Ne ndjekim së bashku edhe detajet duke parë dhe situatën e kontinentit evropian. Tashmë mbetet i trazuar gjithë rajonet e Mesdheut, pasi priten tre qendra ciklonike të njëpasnjëshme, të cilat do të favorizojnë rreshje intensive stuhi në të gjithë gjerësit tona gjeografike, duke nisur nga nesër e të paktën deri përgjatë të fundjavës. Por sot kemi një përmirësim të kushteve atmosferike, pasi kanë zbritur masat ajrore të ftohta nga pjesa e Europës Perëndimore dhe pjesa e Europës Qendrore tashmë në ndikimin e të ftohtit arktik ku ka pranit të rreshjeve të borës. Kjo ka sjell rënje të temperaturave. Kemi një mëngjes me vranësira mesatare shtresore të larta dhe do të jetë pjesa veriore dhe zona qendrore. Ndërsa pasdite dhe në mbrëmje do të fillojë përkeqësimi sërish i kushteve atmosferike, rreshje të pakta do të nisi fillimisht në jug të vendit dhe në mbrëmje do të fillojnë edhe në zonën qendrore. Siç e theksova, temperaturat kanë zbritur 1 grad në veri, mbetet vlera më lart 10 grad në zonat e Bregdetit. Të gjatë ditës do të jetë një ditë e ftohtë, pasi edhe në mesditë do të kemi rënje tjetër të temperaturave në veri të vendit për shkak të vranësirave, nuk do t'i kalojmë 5 grad, ndërsa pjesa tjetër e territorit do të mbetet në rreth 13-14 grad, pra kemi një rënje të konsiderueshme edhe gjatë orëve të drekës. Ndërsa Kosova vijon të jetë në impaktin e masave ajrore të ftohta, pasi ditën e djeshme ka patur rreshje bore intensive, dhe sot do të ketë një përmirësim të përkohshëm, do të kemi në orët në vijim, do të ketë edhe kthjellime në të gjithë Kosovën, temperaturat thuajse kanë zbritur në të gjithë Kosovën në vlera negative, pra ka pranit të ngricave dhe akullit për shkak dhe të rreshjeve të borës, minus 2 grad kanë zbritur në mëngjes, por edhe dita do të jetë e ftohtë, nuk do t'i kalojë 1 deri në 4 grad. Për 24 orët e ardhshme, në territorin e Shqipërisë papritet të afrohet ky një tjetër ciklon i cili do të drejtohet drejt gjerësive tona gjeografike. Pjesa e parë e ditës do të jetë me vranësira dhe rreshje të pakta, por parashikohet të paktën pas orës 20 dhe në mesnatën e ditës së mërkurë, duke u zgjuar dita e njëjtë, do të kemi rreshje shiu intensive dhe stuhi, të cilat fillimisht do të jenë në zonën e Shkodrës dhe në mesditë do të jenë në zonën qendrore, pra do ta theksoj nesër në mbrëmje do të përfshihet sërish nga ky cikloni ku do të ketë problematika, besoj në parashikohet sigurisht që rreshjet do të jenë mendeset e lartë dhe zona e Shkodrës e Lezhës, por edhe zona qendrore do të ketë rreshjet intensive. Kjo do të sillë një rritje tjetër të temperaturave. Pra, në ditën në vijim sërish termometri do të arrijë rreth 20-22 gradë, pra mund ta quajmë një dhjetor anomal të paktën deri në këto momente në pjesën e Mesdheut. Një gjë është pak por e sigurt Rezi, jemi me fat që të kemi që her pas herë në studion e emisionit Mirëmëngjes Shqipëri ne parashikojmë dhe situata të cilat janë decisive për sa i përket situatës në Shqipëri, ashtu si kundër parashikuam në fundjavë nga ana jote, se nuk e parashikuam bashkë bëreti, pikërisht le të themi rreshjet e shiut për mbytyrë që do të kishim dhe sigurisht paralajmërimet e fundit që sapo bëre në studion e emisionit Mirëmëngjes Shqipëri. Faleminderit Rezi, por ndërkohë e përshëndesim Rezin me një këngë dhe është pikërisht një këngë e kënduar nga Mira Konçi, Brenda vetes më merr.